Në takim me sekretarin e përgjithshëm të organizatës për bashkëpunim islamik, Zotin Madani, temë qëndrore bisedës ishte rritja e numrit të njohjeve të Kosovës dhe antarësimit të saj në institucionet të ndryshme multilaterale, por natyrisht që kemë biseduar edhe për zhvillimet në Ballkan, në Evropë dhe në lindjet të mesme. We've been very honored to receive His Excellency the Foreign Minister, Minister Anwar Khoja, and the OIC head office in Jeddah. It has given us an opportunity to listen to His Excellency about the status of things vis-a-vis Kosovo. We as an organization are in support of Kosovo. As a secretariat, we are always trying to persuade, to convince our member states to recognize Kosovo. We've invited some of the representatives of our member states to also come and listen to His Excellency. We'll always be supportive also of Kosovo's applications to the various international organs.